kemi ngjeshëm në një moçal me ujë të ndënjur, me këto politikanë të papërgjegjshëm, e them të papërgjegjshëm, sepse në një vend të tillë, të pasur, të nderuar dhe të uruar nga Zoti, të gjithë pasurinë e këtij vendi e futën në xhep 10, 50, 100 apo 200 veta, kurse shqiptari i shkret që paguhet dhe i bie bret për në punë merr 200 euro. Ndërkohë që Taulandit me shok dhe asaj ministrës tjetër që ngrihet parlament dhe thot një ngrehin e atyre trutharëve atje, unë nuk e kuptoj të dhe sa e papërgjeshme është kjo njerit, thos për aktorët, të cilët janë cilësuar si aktor kalimit botror, pavarësisht se diktatura komuniste nuk i la të kalonin kufit, sepse po të kalonin kufit, do ishin të angazhuar në përfilma, qoftë dhe deri në Hollywood, artistat këtij kalibri ka pasur Shqipëria. Dhe të ngrihesh të thuash, janë të tharë, kjo është një gjë e mërshme. Dhe fundit fare, më vjen shumë keq për shqiptarë, të cilët i kanë fëmijë pa bukë, të cilët kanë një probleme në shtëpi, ngrihen e flasin dhe i thurin lavë dhe qeverisë, qoftë kësaj apo qoftë i tjetër, vetëm për të lumtuar liderin. Të mohosh jetën, interesin dhe lumturinë e familjes dhe të fëmijëve të tu, për të motivuar lumturinë e liderit, kjo është thjesht kriminal në rast parë i familjes tënde, pastaj të tjerë. Është qartë. Unë uroj dhe shpresoj që lëvizja për mbrojtjen e teatrit të jetë një fillim i ri i një lëvizje demokratike në Shqipëri. Shtat vjet zotëri pa urrit rrogat.